Ja, i kërkova leje, i kërkova leje. Ndajeni menjen. Kërkova leje. Ndajeni menjen, t'ju marrin vesh, a i bani presion njëri tjetrit. Kush duhet të ikin është Little Ricky Balboa. Si du me ikë është Nando, në fakt këtë deklaroj. Ti je i vetëdijshëm kush duhet të ikin nga shtëpia? Për lojë ma këtë që ka ba. Dhe s'ka ma dinamik. Se në fakt kam kujtu se ky ka dinamik me Bekenin. Por publiku shqiptar thotë, di si ja puna shok. Këto janë rrenë këto, i kena dhanë shanse, ma shanse, ma shanse, ma shanse. Po shka ma zotni, hik te shpia, vazhdo. Pse i kanë xhelozit? Pse? Se po flas për mrena. Nga ato konkurrentet që fillon akuzat. Se unë, se ti e ke tregu që fillon akuzat. Prandaj ti duhet të ikësh. Kurse ti të duhet degenerimi për të parë. Stenaldoja mund që ndrojt se ka... Ty të duhet degenerimi për të parë. Malin. Ka malin. Me malin këto bajnë argumente, bajnë debate. Këto kanë sakrifiku, kanë rreziku për të marrë zarëzi se na kanë blloku venin. Janë mërzit, a kupton, nga loja. Kurse ti, ça ke ba? Ti vetëm ke ba servilin e Selinës e Bekenit. Hajde tash. Kurse ky ka qenë aleati i Selinës. Jo servilin si ti. Or ti dole se kishe pëlqim për Selin. Dhe Selin të tha, o zotri, nuk je ti standardet e mia. Shumë bukur pra, as kam pëlqim, as kam pas ndonjëherë. E njëjta gjë edhe anasjelltas. Bac, ik te shtëpia. Ty ça të ngeli? Pse? Se s'je burrë. Ty ça të ngeli? Hec tash. Po ty ça të ngeli pra? E kupton çfarë? Një dy na ke tregu ça vesh, një dy na ke tregu po. sa i madh je, sa i fort je, po ti kena thënë tana, s'kena çfarë me thënë. Je, pa. Ti e ke mirë Pokemon, o danga. Ti merresh shumë me mua, o danga. Loja jote ka marrë fund, o antagonist i dështuar. Po. Ti kujton se vetëm duke bërtit, duke gërthit, duke mësuar asaj të nxjerrë. Kush është lojtari më i fortë o Gerti? Ti mendon se ke të drejtë. Tash Kush është lojtari më i fortë Selin? Kundërshtari. Kush shkon në finale? Brikena. Hajde zotni, hajde merre se ça mendon ti. Ti që nuk mban një qëndrim. Po jep arsye se pse zgjodhe Brikenën dhe hoqe Selin. Pse se dhe? Kush e fiton, thashëm. Jo, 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 jo. jo. Po pse hoqe? Ja kam bërë krahasimin. Ja kam bërë. Por vlla, nuk e çoj te lojtar të fortë. Përshkrimin kur isha. Teoria konspirative që ne po bashkëpunojmë nuk të hodhi. Nuk është e nevojshme ta shpjegoj Gimbon, Gimbon, Gimbon e preve mbes, sa hiku fillove tu e përbuz. Gimbon e kam falë me Gimbon. Gimbon, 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 Gimbon. Gimbon. Po Deklarove që Gimbo do jetë finale, nuk të doli. Asi gjasa të dalë. Po po bërdit se na hape barkun. Ja, vetëm ky. Na hape barkun. Kush e? Po ti si çun ty? Po ti ke orë që duke bërtit ai duke drejtë. Po ke orë ti tu bërtit më. Apo se dëgjove ti. Vetëm për te. Këto strategjitë e juaja për publikun. Vetëm ofendon. Si çun ja ja. Si çun ti o motra. Si çun ky? Bëje çik servilin. Tana zeza. Bëje çik servilin në kamerë. Ça s'më ka thënë ke skifo, femër e fëlliqur, e degjenerume. Nuk ke pikën e dinjitetit. Valixhet i bësh prap gati dalë ke dera. Ua, je inferiore, je inferiore dhe je viktimë. Ke marru punë, të thash një antivlera. Je inferiore dhe je viktimë. Antivlera, po ti për çfarë erdhe? Viktimë, e? A ka mundësi ato? A qenë viktimë dashurisë? Po si thu tjetër si ti për çfarë erdhe? Po po, për çfarë erdhe se më thotë Po ti për çfarë ke ardhur? Po shkova i Ti për çfarë ke ardhur? Ti për çfarë ke ardhur? Ja sekretare. Po ti për çfarë ke ardhur? Shpifet apo na shpifet. Po ti për çfarë ke ardhur? Na shpifet, imagjino. Ça të shpreh mo na Ti për çfarë ke ardhur? Ti thotë tjetër ti për çfarë ke ardhur? Ça po të bëj unë ty? Ku jemi këtu? Më fal, ça po të bëj ty mo? Ku jemi këtu? Te shtëpia jote? Ti për çfarë vje këtu? Ti për çfarë ashtu? Ti çfarë do këtu? Po kush erdhi intimidim unë erdha te te Roxheri. Ua. Maj Roxheri. Ti nuk je interesi, o. Maj Roxheri. Për çfarë vjen ti këtu? Maj. A erdha ty, për çfarë po vjen prapë këtu? Po, për çfarë po vjen këtu? Për çfarë po shkon aty? Si ka mundësi? Ore, do të marr ne ty se du me bë kështu. Ore, du me bë kështu, kush është problemi Alamet djalit, alamet djalit me shku për lesh. Po, ik marane. Hajde ike për Roxheri, ja ku e ke. Si ka mundësi? Si ka mundësi ma?